Nëse drejtuesi i mjetit rezulton pas një shkeljen çakullimin rrugor në çdo 2 vite, do të përfitojë një bonus prej 2 pikësh në lejen e tij të drejtimit, kështu shprehet Fisnik Brahimi, i cili është specialist i lejeve të drejtimit pranë drejtorisë së shërbimeve çakullimit rrugor Shkodër. Brahimi njoftoi se gjithë drejtuesit për pikat maksimale që mund të shtohet një patente prej 20 pikësh është 30. Kjo patentë do të jetë e vlefshme për gjithë ato që kanë një patentë re. Pra kartonin e ri të lejes drejtimit dhe patenta aktuale ka 20 pikë maksimale. Për çdo vit që nuk do të ketë shkelje, pra aktualisht 2 vit shkelje, pikë të shtohen nga 2 pikë dhe pikë maksimale që mund të ketë një leje drejtimit janë 30. Specialisti Ibrahimi evidenton se kërkesat për leje të qarkullimit ndërkombëtare kanë pësuar një rënje, kjo si shkak i njohjes së patentave aktuale shqiptare në vendet e Bashkimit Evropian. Për vendet e Bashkimit Evropian tashmë njihet leja drejtimit që është kombëtare. Përveç disa vendeve të veçanta që kërkohet, edhe ajo në bazë të procedurave ligjore që kërkon shteti i tyre. Nuk ka pas një fluks të rritjeve të kërkesës patentës ndërkombëtare, përveç faktin që kjo patentë do të njihet aktualisht në vendet e Bashkimit Evropian. Qeveria shqiptare ka miratuar sistemin e patentës me pikë, që nga 22 prilli, ky ligj ka hyrë në fuqi, por që është i vlefshëm vetëm për patentat e reja. Ndërkohë, Drejtoria e Shërbimeve të Transportit Rrugor në Shkodër njofton drejtuesit se në momentin që ezaurohen të gjitha pikët e patentës, çdo kush do të ketë mundësi të bëjë një kurs mbi një horë të përgjithshme të sjelljes së një drejtuesi të mjetit në rrugë.